thua duhet ndonjë shisë më shumë për të konstatuar natyrën thellësisht europiane të traditës sonë. Ky fakt ndonse nuk mohua dot në diktaturë, ajo me një ngutë të pazakontë ja përcolli historisë. Ndoshta si një brengë së kaluarës, ndoshta si një borxh ndaj disa talenteve të pamohueshëm, por ndoshta edhe për të dyjave bashk. Po çon si do të kish? Idromeno, Kolombi, Pascali, Buza, Mio, Kaceli, Kodheli, Kodra e shumë të tjerë, të cilët studiuan në Akademitë Perëndimore dhe kushqenin në mënyra nga më të ndryshmet nervin krijues të paraardhësve, në shkujdesje lëshuan përreth dhe frymën e metropoleve europiane. Me vite e kjo frymë, filloi të tretej dhe ta humbte joshin për arsye nga më të ndryshmet. Talent origjinal, poet të zjarr të formës dhe ngjyrës, hodhën shtat me shumë mundim në një parajsë të re që po linte prej tablove të realitetit socialist. Më tipiku ndër ta, ai që solli kumtin e erës së burimeve dhe ujvarëve alpine, është piktori Najib Bakali. Kur unë mbarova licion në artistik, Najib filloi klasën e parë. Dhe disa vjet me radhë e ndik një veprimtarinë e tij, sidomos në fillimet unë admiroj një atë dhe shumë të tjerë si një vizatues virtuos. Për më dhënë ishte një dizinjator i shkëlqyer. Sistemi nuk kërkon të kokat e artistëve deri në fund. Shpesh ata i merte, i ndëshkonte përkohësisht dhe pastaj i rimerte prapë. Kjo ka ndodhur me pjesën më të madhe të artistëve, të cilët edhe mund të jenë qarkulluar dhe pastaj janë kthyer në Tiranë, kanë vazhduar punën me një impenjim, me një rinxhetje dashurie mes shtetit dhe artistit. Më bën shumë përshtypje dëshira e tij kaq e madhe për këtë punë. E quaj një gjë të jashtëzakonshme. Përveç të mëdhenjve të tjera, quaj të jashtëzakonshme atë që shoh unë. Që është familja aty në mes. Buron ajo vlerë shpirtërore që pa të aziz bëhet. Shka kjo zgjuaj i interes për botën time që flente e platitun në shu, si që ishte genetika që hala nuk përmente disa aftësi muskulore, fjalëve rrosë intelektuale, po më kujtohet që para këti fenomeni, kur ishte në shkollë fosh një ore, atëherë në moshën time të minis, quhesh shkollë foshnjore. Se që pa të bën një thurje me fije letrët të ngjyrosë. Edhe më ka metë dhe sot e kësaj dite imazhi. Lindi në Tiranë më 4 gusht 1937. Ekspozoi për herë të parë në ekspozitën kombëtare të arteve figurative në vitin 1955. Kur ishte akoma nxënës i liceut artistik Jordan Misja, të cilin e përfundoi në vitin 1957. Dorë dorës në shkollën aneksi pedagogjik, si thosh nga fundi i majit i këtij korpusi, ishte një 8-vjeçare që po linte si formë eksperimentale e kalimit nga shkolla fillore më tutje. Aty deputonin dy motra, të cilat ishin shkollu në Athinë, pra ishin me akademi, si që ishin të bjet e Zengos, ikonograf të famshëm. E martu me njëna me Akile Papadimitrin, Androniki Antoniu, që i këmëru për piktuar, autoportetet të cilat janë në galeri dhe janë punë dinjitosë. Ke knajsi ti për me në shemin, veçanërish, për fisti kërin e tyre, për një loj urtësie, një loj shpirti të devotshëm për të mund të këmtu në atë kohë që së flitesh për përfitërimin figurativ kur, se dominon të feje muslimane këto dhe këto tentun të kryojnë me vullnetin e tyre, pash për blim farë. Rrethet e vizatimit mërëndë shkollës. Bile, më të them, kam një kujtim të veçantë, autoportretin e parë, të cilin e kam për fatë mirë, ma kanë zitë Androniki Antoniu, edhe në dhomën e dynet fjetës, të pasqyra e raftit të robove që të kishin, ajo më thritin shtëpi.
edhe unë fillova për herë të parë të bëj një autoportret gjë që ishte një çudi. Në vitin 1961 fiton konkursin për të pranuar në Institutin e Lartë të Arteve, ku do të diplomohet për pikturë murale në vitin 1965. Po atë vit do të emërohet profesori pikturës, vizatim të arteve të aplikuara në liceun artistik dhe më vonë në Akademinë e Arteve. Përveç liceut, ka një jetë si autodidakt, do të thënë për mua ai ka mbaruar edhe akademi. Megjithëse nuk ka qenë në akademi. E ka bërë këtë me zelë të madh, duke u informuar sa ka qenë e mundur për kohën, dhe ka një individualitet që është fat kur një artist e gjen veten dhe që nuk ndikohet ose nuk ndikon për të tjerë. Ludo është një bashkëtare. Ashtu si që duhum qiltërsin e njeriut që kemi pranë, E jetojmë me një ngazëllim të jashtëzakonshëm. E bëjmë stimul jetë dhe vinë në jetë pri ato fëmijë tonë të shtrejtë. Dhe kur ngrihet në estetik, bëhet e bukur, nuk mund bëhet e shëmtuar. Le të jetë një gjë e qoftë dhe me mangësitë e vet, apo të jetë personifikimi i së bukurës. Shumë artist, fajtur të një mos përshtatje me teknikën apo për devijimin nga linja udhëzuar, konsiderohëshin si devijator dhe si të tjil u refuzohi e drejta e ushtrimit të profesionit. Përndiqeshin ose riktheheshin pranë gjirit të klasës punëtore për të rikërkuar dhe rigjetur frymëzimin tek ta dhe njerëzit e thjeshtë. Ja shumë artistë që lirën me një anë, ato janë rrethet tona që janë, shpesher janë zilit, shpesher janë ambicjet. U lam një anë edhe për një kritik të një tabloje, kjo. Artisti mund të bëjë dhe një ose dy tabloj që nuk shkojnë, ose që janë, kupton, nuk ishin të kohës. I ndodhur brenda një realiteti shtypës, detyrohet të zhvillohet në një mjedis shumë të kufizuar, ku përthitjet kulturore do t'jenë të thella, por të heshtura. Në vitin 1969, kur në Shqipëri u rënuan kishat dhe xhamiat për të zgjesuar botëkuptimin fetar, ai realizoi tablon Kur yjet mbushin qiellin, e cila do të konsiderohet nga kritika zyrtare si e papranueshme dhe autori të saj do të rrezikohet liria. Dhe në atë kohë, Nagjiu kishte bërë një punë që u quhte Kur yjet mbushin qiellin. Edhe gjithë po shpërisim me zotulët që profesor Bakallin janë duke kritikuar shumë. Dhe diskutosh çdo lloj mase për Nagjiun. Aty ishte kontakti i parë me profesor Nagjiun. Ajo për shembull për kishat e xhamia natës atë kohë ishte një avangardizëm sepse ai ka bë kisha duke lëviz por nuk bin edhe xhamit ortodokse katolike nuk bin sepse besimi thonte më tregonte më mrapa besimi nuk e hudh. Ti she me kishën. Po besimi njeriu e ka mrenda vetes. Dhe Nagjiu Bakalli bën këtë pikturë e cila quhet Kur yjet mbushin qiellin, është pikturë vitit 1969, për cilën do bëhet një mbledhje veçantë, një vit më vonë, në vitin 1970 në Shkurt, ku do specifikohet të gjithë defektet që kishte kjo pikturë sipas sistemit të kohës. Ajo për mua është ke kuptuar që në momentin që është faq. Një gjë nuk është për të mos e nënvizu për faktin se si e deformoj mentalitetin e ideologizium koha. Për mua ishte një lloj dhimi, se po vepër krimi imi. Iko ajo u bë kontingent i papranueshëm, pik. Këto i sfida unë i kam pranu, sepse shoqëria nuk shkon pa oscilacionet e vetë. Edhe bisedonim jashtë pastaj për këto probleme, domethënë se si
nuk duhej ndikuar, nuk duhej piktore, duheshin në të lirë, sepse një piktor, një artist, nuk i bëndo gjerë regjimit. Të me thënë, ndjeka e piktore, ndjeka e artiste, ndjeka e letrare, si që ndodhë në sistemet të tila, është jashtë natyrës, jashtë ligjit, këtëm të bukurës, të mirës, sepse artistët janë njerës që janë të qejtë, fyën shpejtë, në kjo se nuk bje me qafë këtëm, dhe kështu ka ndodhur. Pastaj në dy vjetet e fundit e kisha pedagog, edhe kur fejun neve, në gjithë përbën të një pun tjetër kur erdi për andera quash. Shën disa partizan edhe anësh, ishi kërcimtar, motivet e që ka në gjithë të venit vetë në përgjësi. Erdhën e pa në shpi, personalitetet pasaj kohë, edhe thane bukur e mrekullushme, ishte bukur vërte me jeshileme. Kur e qunë në ekspozit, e kishin vu një sekundë në murë, edhe pasaj e kishin arë, e kishin heqë dhe kishin këthy mrapqë. As Mario, po mrapqë që mos të shifte. Pa motivacion një ahoqën dhe atër. Dhe pasaj në gjithë 33 vetë nuk e kanë vu asë edhe një punë në ekspozit. Gjatë disa dekadave, do të mund të ekspozoj vetëm dyherë. Në vitin 1978 në ekspozitën kombëtare të arteve, kushtuar 100 vjetorit të lidhjes së Prizrenit, dhe në vitin 1979 në ekspozitën vjetore kombëtare të arteve. Për disa kohë do të bashkëpunoj me gazeta të ndryshme, por në mënyrë të veçantë do të merret me ilustrimin. Do të ilustroj romanin, poemën, poezinë apo librin studimor, librin apo tregimin për fëmijë. Në vitin 1971 do të ilustroj romanin Generali ushtrisë së vdekur të shkrimtarit Ismail Kadare, poemën Përse mendohen këto male dhe Nën Shqipëri të Dritora Gollit. Në vitin 1989 punon vëllimin me ilustrime për fëmijë të romanit Kështjella të Kadares. Linjat e tija, vizatimet e ti të para dhe që vazhdoj pasaj gjithë jetën, janë të shkëllqyra për atë që nuk kanë një garkesa, janë fine, ka një finesë të madhe në linjën e tija, dhe me pak gjera përcakton shumë karakterin e njerëzve ose të ambjendit që e rrethon në vizatimet e ti. Pasaj, me kohë do të flasë, kam njëtur edhe si kolorist, edhe si piktor, e kam dashur gjithnjë si artist. Të një karakteri e lakonizmit të veçantë janë vizatimet për valet luftarake shqiptare, folklorin dramatik, maskat populore. Për një ekspresivitet karakterial e ritëm, shquen vizatimet kushtuar valeve populore shqiptare, si që janë ato të Tiranës, Dropullit, Devollit, Kuksit e të tjerë. Në vitin 1980 do të botohen në Suedi, Norvegji e Francë, librat me vizatimet e ti për Shqipërinë dhe traditën e saj kulturore. Tërësia e veprës ti është shumë e shëndetshme. A i ka një taban popullor, për arsye sepse ka studiuar për mua shumë mirë artin popullor, kostumet popullore, gjithçka që është figurative tek neve. Afresket, këto të artit bizantin, të gjitha, po mbi të gjitha, a i është marrë me motivet. Dhe vepra e ti është e çuditshme sepse a i me motivet popullore fillon e krijon figuracion. Ka punu jeshtë zakonin shumë me Ramadan Sokolin. Po këshu, Bakali filloi dhe ishe shumë interesu dhe për skenografin. Edhe ka një krimtari me gjithmen të bolshme dhe në skenografin. Ku plaka djetë e Gjergjit Lizalis ka qenë skenografie në Gjit Bakalit. Janë më shumë figurat e kënismëve të grave tona, të motiveve që gjejmë ne të gjubleta që se mëre në lanë konsiderat që ka shekuj në nështresa, ato ornamentet e vokla, po vare se kush i të shifron. Një, kënismë e grusë që themi zadrimës, kënismë e grusë së strenit, ose e rajqës e tjere, në qëse se njekë me respekt, grunë që mjellë lopën, që kur mërë gjyrëpënën bën një mrekulli, si që është qafërë e grusë, ose mëngori, ose supjerja, e grusë zëdrimës, ose i jorja, po e thuj, pjesa e ijeve, dekori, ose të shpatlëve të grusë së gjupit të mjërditës, ti nuk e të orientu drejtë. Thank you.
betejat me Skënderbeu nuk kanë rënë vetëm ushtar të huaj. Pse nuk e zgjedhur të vendosësh edhe njerëz që kemi humbur? E vendosa në platformë ndodhje, ajo letë ndodhi më tutje. Unë nuk i deshë shqiptarë shumë të vrapë. Kthehet një herë nga kruja, ka qenë ditë lindja ime. Unë kisha parë realizimin edhe shoh babin që kishte ardhë. Po kishte ardhë si nuk ishte aty. Ishte i futë në një gjendje që sot, kur e percepton, kur e menon, ti menon qa peshe ka pas në pisupe. Ajo është një vepër që në një kritik njërë italian Sgarbi, shumë njërë, vitet e fundit e pa këtë pikturë në Muzeun e Krushtit dhe përmendi vetëm një fjalë që quhet formidabel. Në vitin 1980 do të fitoj konkursin kushtuar heroit kombëtar për murale në Muzeun Kombëtar të Gjergj Kastrioti Skënderbeu në Kruj. Në atë muze do të pikturoj afreskun me titullin Përballimi. Najib Akalli ishte i ndërgjeshëm për atë që do t'i sillte historisë artit shqiptar. Më në fund atij ishte edhe në rastin të eksperimentonte mbi një vepër madhështore, siç ishte muralja në Muzeun e Kalas të Krujës. Një kthes radikale ndoshta edhe në jetën e tij artistike. Dita parë, emocioni parë, ku morë e verë se ishe fituar si konkursit të kse murali. Si unë djeva? Sigurisht, sa i befasun edhe i tensionun në mënyrë që ta marë seriosisht, si që kam marë prejësisht një jetë, një detyrë dhe që ndërishë kërosha që komplekse si që është. Duke fillu që nga ndërhyrje, jo bashkërëndimi me arkitektet, që një formë rrumullakët të bëheshte si të si përfaqën bi cilën do të pikturoshe, dhe unë deshe që këte dramë të fusë pikrishë këte logikë. Dhe pëse konceptin mbi përballjen, duke respektu me një loj bestekërije, si të shë principi, punë, të vendonë spalet në ndërfruse në një raport të dignitosë. Pra, shqiptari, në tonë me Turkin të historikisht, por Turku është dignitos dhe bile superficina të ko, shqiptari po është Turku. Shof që të gjithë të tarë këtu, edhe pala jonë, po edhe pala kundërshtare, së ti kanë shumë të qartë për bedeja. Nuk ka, duke të cikur s'ka asë një parë kumës dhe në parë. Unë jam mundu të sjetë një të vërtetë, si që është, impostimi i figurës artistike në kontekstin e rrethanave historike. Mundësi çdo njeri të jetë aktiv për rolin që po luan në sipërfaqen e tij. Çfarë janë ato gurë atje? Ato janë një formë luftimi, e cila sipas mendimit tim duhet të ishte pjesë e imazhit në tërësinë e vet. Siç thash, e mora shumë seriozisht sepse shumë histori ka për figurën edhe bëmet e ti, shumë fitore ka tjera, por në mes është një popull, apo jo, është një ideal për kombin, për kulturën e vetë. Betejat me Skënderbeu nuk kanë rënë vetëm ushtar të huaj. Këtu shoh të rënë vetëm ushtar të huaj. Nuk ke vendosur poshtë ushtar shqiptar. Pse nuk e zgjedhur të vendosësh edhe njerëz që kemi humbur? Unë kam menduar që e vendosa në platformë ndodhje, pra i happening këtë. Ajo letë ndodhi më tutje. Unë nuk i deshë shqiptar shumë të vrapë. Ato po luftojnë, a vriten, a mbesin gjallë, kjo është një çështje tjetër. Historia i vjen në nim. Kush ishte ai person që të mbështeti fort në realizimin e kësaj? Kanë qenë konjunktura të cilat të kanë deformuar në qikë edhe institucionin, edhe serinë e personazhe. Unë kam fillu të bashkëpunoj me grupin e punës, ku ishte Klementi, Pranvera e Spirova.
Piero Vaso, nga pasioni im për pikturën morore, të cilën dosh të shufi një njerë si mundë si. E u paqi në programin e ty në kishtë një shka, dhe unë kam në dhënë një mesin ti me pak kërstim. Duke ndjerë Bakali presionin e kolegëve të vetë dhe mos dëshirën që Bakali të realizohet punë, vendosi të takoj me Pranvera Hoxhën. Edhe e ka taku, edhe Pranverën të Klement Koroneqin. Ju ka shpjegu dhe ju ka të rëgu bocetin që kishtët dhe sigurisht mori më shtetet e tyne. Por vendimin e ka morë më në shmiftiu. Më kujtojt kthehet një herë nga kruja. Ka qenë ditëlindja ime. Unë kisha parë realizimin edhe shoh babin që kishte ardhur. Po kishte ardhur si nuk ishte aty. Ishte i futur në një gjendje që sot kur e percepton, kur e menon, ti menon çfarë peshë ka pas mbi supë. Sa shumë ka marrë. Edhe vazhdon dhe sot të maj, në dëshirë, edhe të busqeshi, edhe të kryoj një vepër të bukur, që ka dritë, që emton dritë, që t'jep pozitivitet. Ajo është një vepër që në një kritik i njohur italian Zgarbi, shumë i njohur, vitet e fundit e pa këtë pikturë në Zona Krush dhe përmendi vetëm një fjalë që quhet formidabel. Me shkëlqyer. Edhe unë kam konsideruar të tillët punë. Unë kam patur debate me njerëz, me kritikë përpara për të, që kanë qenë pro dhe kundra. Është rradh për arsye se Naxhiu nuk ka dashur aty të bëjë një betejë të caktuar. Naxhiu ka bërë aty bëmat e Skënderbeut, do të thënë ka bërë atë rezonancë që ka në luftrat e Skënderbeut në ndërgjegjen e popullit tonë, në ndërgjegjen tonë. Edhe ai si shumë bashkëmoshatar jetoi vitet e izolimit dhe trusnin mbi idealet e brishta vizuale. Ai enturazh burokratësh që merresh me ndarjen e punës, tensionin më të madh e përqendroi ndaj shqisës më besnike e të njerëzit. Duke se goditja e artit pamor, paralajmëronte zëvendësimin e tij me diçka tjetër. Megjithatë, për hir të vështrimit hera herës drejt qiellit, pati edhe hyje. Katër vjet më vonë, në vitin 1986 do të realizoj muralin kushtuar kuvendit të Dukagjinit për Muzeun e Burrelit. Ajo është një vepër e harruar tani më. Tashti neve para disa vjetësh, jam shumë vjet, kemi qenë me Naxhiu në Burrel, në muzeun e Burrelit. Ai muze nga 97, ai ishte ndërtuar shumë bukur për Burrelin si ndërtesë, me një hapësirë rreth rrotull shumë të bukur. Po, nga 97 e këta ishte çkatëruar komplet. Vitrinat e ti ishin vetëm copra keramikës dhe gjynase aty ishin vepra të shkëlqyera, të zbuluara nga ilirët, këpton, do me dhe nga këto tumat, këto vorezat në veri, edhe ishin me rëndësit madhe dhe ishin çkatëruar. Kurse, për fatë të mirë, kishë mbetur e pa prekur një afresk, një seko, një pikturë murale e Naxhiut. Fare pa garë. Do të ishte si kur ishte bërë atëhere. Që është kjo? Kemi dalë të dy bashkë aty. Ka qenë një kuvend që është bërë në veri ton, për të vënë besën, për të luftuar. Ton. Edhe nga gjyre ka zgjidhur shumë bukur. Edhe prapë është seko në mur direkt. Edhe kjo ishte një punë shumë bukur. Është e harruar, nuk se përmendur fare. Në jetën krijuese të Naxhi Bakalli do të futet dhe krimtaria në fushën e filatelisë, që nga viti 1977 e deri më sot, ai ka krijuar e koleksionuar e tashmë janë në qarkullim në të gjithë botën mbi 50 seri pullash. Në to është trajtuar problematika kulturore e tradicionale shqiptare, si për shembull lojrat dhe legjendat shqiptare si Kostandini dhe Doruntina, serit mbi vallet dhe kostumet, ngjarjet historike, figurat e mbretërve ilirë si Genti, Teuta e të tjerë. Thank you.
Atëherë kam qenë në detyrë të përgjithshme për DTV si ekspert filatelie dhe e hapa prapë derë. Me që kishe vite që bakali nuk mershte më. Edhe me filatelin me cilën ishe marrë vitin të parë. Kemi bërë një përmirësim rrinjësor tematikës në ato vite. Sigurisht, edhe nën presionet e kohës, po arritëm të çajmë. Atëherë, u nisë edhe një cikël e posi i Krishnikëve, nga që ka patur një diskutim ndërmjet Jugoslavisë asaj kohe me Shqipërinë, bile dhe Kadareja ka bërë një libër të vogël mbi eposin e Krishnikëve, lidhur me pronësinë intelektuale mbi këto vepra, nga që bosnjakët i pretendojnë vetë, po kështu dhe shqiptarët. Atë ne vendosëm dolëm disa emisione punësh postare, që për mua mund të jenë më të bukura. Në vitet pas ndryshimeve social-politike në Shqipëri, mundi të organizoi ekspozitën e parë personale në Galerinë Kombëtare të Arteve, e cila përmbante mbi 170 punime në pikturë, grafike e skulpturë. Ai mbetet gati kështu si një lloj personazhi i cili gëzon një reputacion padiskutueshëm në kohën e komunizmit, por që nuk ishte materializuar kurrë, pra ishte mes një legjende të gjallë, e cila ekzistonte mes gjithëve, por asnjëherë nuk ishte pasur mundësinë që të manifestohej me gjithë fuqinë e vet. Nuk lansohej, nuk përmendej. Shkoj në Itali, aty ka ekspozuar edhe një artist të njohur. Ka patur domë ekspozita, artist shumë të njohur në Itali dhe ka qenë fati i tij që krijoi një vetbesim edhe krijoi aty shtypi dhe një album shumë të bukur. Ai që i fyhet më shumë është artisti i ndërgjeshëm. Fyhet për arsye se i shkon dëm gjithë mundi dhe djersa e devotshme nga ana e tij. E sinqert dhe e bazuar. Gjatë gjithë këtyre viteve që jeton e punon në Itali, vepra e tij është e ekspozuar në disa qytete dhe galeri të rëndësishme si në Firenze, Milano, Rom e në të gjitha këto raste. Vepra e tij do të jetë ekspozuar pranë mjeshtrave të mëdhenj të shekullit si Picasso, Miro, Chagall, Severini, Sironi, Dalia e të tjerë. Vepra e tij është prezantuar në anuaret e artit modern të Italisë dhe në vitin 1996 është përfshirë në fjalorin e artit botëror botuar në Londër. Këtë vizit e këna bo si ekskurzion me shkollën 12 maje, ku kemë pas shif me vizitu vendet e Shqipërisi, për shamën këna vdasht Durrësin edhe Krujën, për Skënderbeun këna mësu qysh edhe në filozofi dhe në histori, prej moshës në 70 vjeqare, ku na tregu edhe gjyshrit, po edhe profesor tanë. We are visiting Albania from New Zealand. Ne po vizitojmë Shqipërinë, vim nga Zelanda e Re dhe tani jam kaq e gëzuar që po takoj autorin e kësaj murale e kaq të bukur të Skënderbeut. Një murale mahnitse. Kjo është një pikturë e shkëlqyer. Është bërë kaq bukur dhe mendoj se artisti ndoshta ka bërë dhe kryeveprën e jetës së tij me këtë murale. Mësova shumë për historinë tuaj. Ju falenderoj shumë që më dhatë mundësinë të njoh nga afër autorin e kësaj vepre. Ndaj dhe unë jap zemrën time nga Zelanda e Re. I'm our heart from New Zealand. We're from China and it's very honored to. Ne vim nga Kina dhe është nderë që po e vizitojmë këtë muze sot. Kam mbetur e mahnitur nga kjo kryevepër. Është një bukuri dhe mrekulli e jashtëzakonshme. We come from Sweden. Ne kemi ardhur nga Suedia. Është hera e parë për ne. Jemi një grup i madh. Më pëlqeu shumë, po shumë kjo murale këtu. Duhet të ketë qenë një punë e vështirë. Fantastike. Unë gjithnjë e të shmonja edhe kur ka qenë në liceon artistik profesor, se shif një mëzësit ati si dilnin nga ashtu. Por pasaj në kemi shkuar shumë mirë, edhe letërsia në rritë, se edhe në gjeu ka ilustruar shumë libra. Edhe aji ishte forte, ishte zoti, i bëtë të prapa dhe shakthente dhe me ushtën të mërthente. Këtu prejtë Sancho Paca, si atë s'ka parë mancha, e kishë barkun sa një kosh, e kishë kokën fare bosh. Këtu prejtë Rosinanti, ishte me interesanti, nga zokali që kulloti barin që ka bërë zoti. Këtu prejt një bari që në shtilë dashuri me një egrësirë mali dhe prandaj në sëmërdjali. Zemra se që përvëllua që përbuzi ajo grua, da ju dojtë këtë rëmirin me ajo flak të dashuri. Nuk mund t'jen të gjitha veprat e një artisti të atila, për shëllë të marim shëbë të mëdhej. Sa vepra ka Cervantesi?
një, pra i ka bërë 66 vepra romane, por një ama ka bërë një epokë. Kështu është dhe për artistët. Mjafton ajo vepër e një artisti ta përjetësoj, si të thuash, karakterin e ti, emrin e ti, për mua Naxhiu, me atë vepër që ka bërë aty, në Kruj, përjetëson emrin e tia.